Njëri nga Berati ka mbetur viktime një zjarri që përfshiu një banesë në Surrey të Anglisë. Marie-Glen Ruçi, që emigroi në Britani pasi nuk gjeti punë në vendin e tij, u asfiksua nga zjarri brenda ndërtesës, që dyshohet se përdori për kultivimin e lëndëve narkotike. Trupi i pajetit të tij u gjet orët e para të mëngjesit të 12 dhjetorit pasi shtëpia ku ai po qëndronte u dogje të ëra. Fshinjët e tronditur nga zjarri që po përhapej me shpejtësi njoftuan autoritetet. Për ngjarjen u arrestua një 44 vjeçari akuzuar për vrasje dhe zjarrvënie të qëllimshme, por më pas u lirua me kusht, ndërkohë që hetimet vazhdojnë.